Qa ke me çunin edhe ti tani Po natë të natë? tham ty se ky kështu ben, tash që profili Tamit Po, ky është, jo, tek, ky çuni shumë shumë i mirë. E kam parë video ti. I ka ti për ato po tham. Lare çunin mua. Kur janë live thua ti, jo, po se njoh këtë. Se njoh këtë. Qa ke, moj, gjysmake, qa ke, moj? Po qa ke? Po si du famë, unë 2000 vetëm ti 800 du famë në dy. Ata, thuaj bravo, të lumt. Po servili Sami, qa dole? Kush është servili Samit? Kush është servili Sami? Po dale çika drejt, dale. O çun, përshëndetje një herë. Si jeti? Mirë, faleminderit. Nuk njihemi ne, po rrimë lare me çuni rahat, lare çuni Nga, rahat. nga jeti, qa je, si e ke emrin? Jo, qa jam atë e din tërë si qa jam unë. Po ta bëj, po ta bëj follow herë, po si je, nga je, ku që je, as ta Faleminderit, jam nga Lushnja. Po Nga nuk Lushnja? merre me të nga Lushnja. Të tre nga Lushnja jemi. Nuk merre me lojra, me asnjë gjë, nuk më njeh njeri për kështu gjë. As unë s'merre me lojra, po tash i ti s'di si me të drejtu, të si e ke Po, Dori. qa do? Dorina. Lorina, o Lorina. Me të Dori. bëj pyetje, tash se je femër vet. A menon ti se kjo kiçja ka ikë nga mend? Kjo Degeneruar. Atë që më ka bërë sot kjo kiçja mua për atë zot që është lart me atë që më ka bërë sot kjo kiçja, nuk është në rregull. A menon që është tipe degeneruar apo Atë se mendoj se nuk e di. po as duket femra? Ta dhiu, ta dhiu, ta dhiu, ose gjini Tamit. Moj ti budalla, e shef emrin ti Gret Zvisha Servili Samit. A je këtu ti apo? Servili Samit je, zemra, Servili ati. Me mbje, pse me mbiemër Visha, është me Visha, më qa do tani? Jo, jo, ka bërë ata emrin e emrin e Aleksit. E, sa i poshtër! Po pse? Aleksi është shoku ime. Mirë, po për çfarë jam Servili Samit je? Për çfarë? Ti servili Samit se futesh live flet për atë. E mbron atë. Për Po se? mirë, ma, po një sekund me një sekund, po mirë ma, në qofë se futet live me atë dhe fut, po mirë ma normal do lek çuni, qalli keti, ja si ajo ana ta fili atje. Servil prash. Pse servil? Servilesh. Serviloset aty. Qa të thamë unë, Allah? O, ti Dorina, Urdha. në respektin më të madh, a më lejon t'ja qiro kiçën një herë para se Jo, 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 ato Edhe bëfsha. unë ty, edhe unë ty ku ti Jo, se e di, jemi shumë me nerva sot, vape madhe, A gjitha mund si të gjëra. lejon t'ja qiro tjerë dhe t'ike, po t'ja le t'iki kështu pa Jo, jo, lare, lare, lare më mirë, me respekt. Mami me ku ti kesh? A, ki që mbylle tani, lare Na çuni. gjen belaja me kurva s'po na lera, apo çfarë ke moj Servili drejt? Samit, o servili Samit. Po, Kohe tua. si, e, shiko me respektin më të madh, ti je shumë çuni mirë, dukesh që dukesh që je çuni mirë, lare, lare, ik më mirë. Po po e le, po çfarë ti bëj? Lare, me ndero se mund ta po ik. Çfarë ti bëj? Jo drejt, këtë drejt as nuk e qi do se kisha kapë, kisha qi, po No, jo, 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 kështu jo. Me vend dorën, me vend dorë, Samit. me vend dorën këtu, kjo është si del surrat tjetër këtu para dhe dorë. Vë dorën para. Samit. Ku e ka Vë dorën para. Çunin? Ku e ka një këshilli kosovar çunin, ai pederast kosovar? Po ti dare, ke seriozisht le po të kas Sjore, sjore, servili Samit, hajde ku live fare. Moj ti debile, s'ka dhënë lekë ja shana e Do ti dal rri nga live. rrotari O, femër. o, o, opa, do dal nga live. A ki që tani mos e shu këtu, mos e dhit Po që fare. ke budallashi më se s'ke tjetri lek, do thotë që ke me sha, më Jo, debile. jo, mirë bën, bën, mirë bën. I kore, jo po tallim çikari me Samit. E, Jo, not kari, thirri menjës me budallash. I kore, servili Samit, neve po flisim doni po o, me. o, shiko, po desh qefit, lutem, lutem, për zotin. Nuk njihemi për respekt, lutem. Por foli kësaj, po jo mua. Ja do t'i flas, o kiqe, po ata kiqe na dhjeve muhabetin, çfarë na e menderose tani, po lare pra dreqin se na shumë, lare muhabetin dreqin. E di pse bën kështu kjo? Ha. Dhe i ka rënë fama, del e shan rob kot kot, do dhe lek nga semi, si jep lek e del e shan, më ti s'do, s'ka gjë tjetër. E, shu tani, Po, mos na kush kush më ka rënë mua fama, po i Po kore. ka rënë ti veç me fut gishtat mbyll, merr prapa O, tjetër. rri, o, çiko, ti, o, ti djali, të lutem. Të lutem, edhe për respekt, do ta bësh një gjë për respekt, nuk të kam bërë asnjë gjë. Po s'kam gjë me ti, ti në rregull. Atëherë të lutem, më mbyll. O, kiqe do ta do dali, do ta rregullosh live-in tani. Hajde tani. Po me qa merresh ti përgjithsisht kështu Dorina? Unë merrem me punë shtëpie, rris kalamajt. Pse a ke fëmijë? ë? Unë kam tre fëmijë, i kam të mëdhenj. Shyqyr Zotit. Edhe punoj për momentin jam, më thënë, në pushim, po punoj në pastiqeri, pastrim. Bash me jetë. Po qa je ndame ti? Po. Ma mori menja. Unë kam tre fëmijë, jam kam 12 vjet me fëmijët, i kam pak a shumë të mëdhenj, as të mëdhenj shumë, as të vegjël shumë, po jam. Po, se tashi me që ramu, si ka mundësi edhe që gjithë ju, po të fus dhe ty këtu s'njoh, mos ma merr për keq. Jo, jo. Gjithë ju që jeni, gjithë ju që jeni ndame nga burrat, si ka mundësi që jeni gjithë live në për TikTok, më vëlla? Po a kemi lënë kohë që nami, ç'a të bëjmë? Kemi lënë kohë që nami, ç'a të bëjmë vlla? Po e di pse e kemi këtë ne vlla? Jepe Ja ta do, them unë. jepe dorën këtu, bravo. Jo, jo, ja ta them unë pse e kemi lënë këtë koqën e namit. E di pse e kemi lënë këtë koqën e namit, se nga ajo që po bëjmë konkurrencë shumë të madhe, po heqim keq me gratë e martuara. Se gratë e martuara, se ti me të vërtet juve na shikoni ne. se për Live, shembull, live, live, mos u Dhe ke shumë të drejtë se si për shembull ne të ndarët me fëmijë jemi këtu. Dhe po lam edhe nam. Live. E bëjmë me përgjithësi këta, nuk i vagisht, pa vangishte, por duke qenë se kemi një konkurrencë shumë të madhe jo me gocat e reja, po me gratë e martuara. Të vi këtu live. Na shpallu një konkurrencë shumë e madhe me gratë e martuara. Prandaj e kemi këtë. Na ka ikur mendja gjithëve. Qa thu pse janë bërë gjitha kështu, ë? Gjitha, gjitha për zotin, i ka lëruar nënën në farmacive me valium. I lëroj nënën burrave nga ora 10 deri në orën 6 mëngjesit tar burrat janë gjumë. I vejnë gjumë e ikin gjithë po? I qi nënën gjumë komplet. Edhe jemi tërë në TikTok, luftë për mbijetesë. Po kjo kiqe, ma do martohet në herë A, po me kiqen s'kam punë, zë, unë ç'punë kam me kiqen unë. Si Këto mendon jam kështu si unë. gocë? Se, po bë llogarin time ti, ti po bë ti servili tamit, po bë llogarin time ti. Ja, unë aty të sa ke sa mund ka drejtë? Jo, Ka po bën ti. Unë tani jo tash e kiqe. Rri mirë, Ik, do tham ti, u bërë ti të bërë për tham. oj rrotkari, rri mirë me budallaç. Oh, ti grece ti je nga jeti se visha e paske marrë, e paske mbiemër të vjedhur. Nga ishe jam, ti? unë jam nga Kuksi. Lushnjarë është i këtu, lushnjarë Oj është kare! Jam nga Kuksi po them, oj, Grec Visha. Kuksi, po ti fleci nga Lushnja tu bofsha nëna. Atë lushnjarë është ka edhe ka punuar se me tashi të burek. Ka punuar Po të bafta nëna ti o djali nënës, po ti fleci nga Lushnja. Dhe më më thu nëna, sa vjeç je ti? Unë jam 39. Po ti 39, unë 33 që e kam djali E, nënës. po ç'a të bëj tani? Unë ja kështu më thonë më plak, prandaj 39 jam unë. S'dukesh fare, pra më re se kiqe dukesh, dukesh. Lushnjarë që ka shitur byrek te me çela bën por këtu. E, po që Vesh më se ma rrugë të kalë në këtë pesë herë o kiqe, gjoj se kam, po i kurë. Unë nuk kam shit byrek, kam shit byrek. Jo, ashtu, jo, Kam shit ashtu. byrek. Gjoj këtu, oj kare. Kam shit byrek. O servin tamit. Kam punu lavazh, kam punu ndërtim, kam punu kam shit drogë, kam punu bojaxhi. Qa ka këtu? A, si Zeska. Jo, jo. Më mirë, më mirë, më mirë unë që kam punu kamarier apo ti striptiste? Kush është Më më mirë? lum pidhi, më lum pidhi. Ha pra, rrëshqyre. Ti edhe sa, edhe kurvë edhe moral. Po rrini më mirë dreq. E ore djalë servil, o servil, ik ik te Sami, ik te Sami, ik. Ik te Sami. Të të ka ngjetë Sami, të s'ta ka fut kari. E di jo Sami dhe Sami ti, më shef ti Na, e, sot na ka shkatrur komplet ata ekzistencën e Ma nervit, është a? kurvë, ma është debile, e vjen i natë, më rrok shtëpi e vjen i natë. Po vjen i natë mua, ma po vjen i natë. Ku di ti për këtë këtë muhabetin e? Që ku e vjen i natë? Vjen i natë, më valla, se që kur ke hyrë servili Samit, unë ta thash, për çfarë e shani se s'ka ka dhënë leka, s'ka qefa, ç'a ka. Po, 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 po. Po na t'japun karin time dhe thuj o Sami respekte. Ah, Ore, çun! Ik jepja, Sami. Erdhi abuja. Ik, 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 o servil. A, çun! Erdhi abuja më. Kush është abuja? Kush është abuja? Ja ka shirop, ç'a ka bë? Ashtu, dhe mbaje tani ta gëzosh. Ha mu tani. Qia, rop, ç'a Ha ka mu, bë? ha mu tani është Sami Dubai. Bravo. Ja ka qi motrë. Bravo, shef, nga mua e ke, nga mua. Ha mu tani ti ja! Ku e ke? Gojës. Ç'a ka bë? Derinës të dëgjuan plaku, ja. Ja ka qi familjen me... O, qa ka bë, ka terrorizu venin. Ha mu! Bën kot, po barikashtë, ky ky barikashtë është. O, i ka qi rop. Për pak fare de... Për pa... E, për, për kaq fare dhe shka gjujt. Nisa u. pre, shi sa u pre, shi sa u pre fill rrofqe dhe shta heqi gjuni me vërtetë. Po ja i viti, se ke po të rrofqe, servil. Servil, o servil. Oj, nuk jam servil, unë oj ropshiver, jam i njohur, nuk jam servil. Servil je, servil. A e shef si iku, a e shef si iku fytyra bushtrës. Unë po bëj 100 k për ditë, unë po bëj 100 k për ditë, o Po i shin kara, se i shin ke bën karin tim ti. Kush, po hyr shikoj live-it. Ku shikoj live-it? Pse Hape s'ke? ranklistën tate, hape time sot. Unë s'kam lujt as i loj. Hape ranklistën tate, hape time. O sa kam qeshur, o tu shtoft jeta Abu. për të tu shtoft. Doli o abu, bëje punë. Pse Bëje ke punë. bërë? Qesh me zemër. Ju betoj mos e vde, vdeksha kam qesh me zemër. Jo, E se për zotin, e gjë këtu o çun. Unë të betoj me jetën e fëmijëve që i kam në rrugë sot, me po udhëtojnë, të betoj me jetën e fëmijëve për atë zot mu ba qefi, mendova se ishte vërtet. Nuk e kisha për atë O, zot. o, Dorina, gjoj sekond, se kësaj vjeni natë. Për kokë familjes, ty se jemi që thot kjo, pa, ja, ky ujë mu bët kancer, se robi s'ka jetë pa këtë. Na rob shtëpi, gjë, gjithë jetën e vet, nëse Sami më ka gjujt mu më shumë se 1000 dollar në TikTok. Po unë e respektoj, e respektoj se është rob për të respektuar se i ka respektuar gjithë, s'ka bërë ndonjë gjë. Kjo më thotë Era mos ti bjeri Ti që do të them një gjë. Jo, jo, do të them një gjë, do më lejoni të them një gjë tani, të lutem shumë. Unë nuk jam as e një, as i- nuk e kam haberin fare të lojrave, nuk e kam Po, po, haberin nuk ndali fare. të A? Jo, jo, po fol me Abu. Nuk e kam haberin kiqe, do të them një gjë o kiqe. Në qofë se një njeri do ta respektoj, do ta respektoj dhe mua më erdhin live-aj. Dhe Po mu ja ka servil, ky më se të njerëz. O kiqe, ti mund të thuash një sekond tani, jo. Më jep më të mezën. Tu s'të lau se bën si ajo tjetra ti. Nuk të lau unë këtu tani. Nuk mund të më thuash mu ti lëpirë se Samit se erdhin live dhe unë e, e prita mirë. Pse mos e pres O, mirë? Dorina, ka faj kjo? Ka faj kjo se Ai Sami ka faj kjo se i ka lënë njerëzit. E ç'a bën kjo tash kjo pjellë rrofshë, shef jo dy tre tjerë që e shajnë, thot rita përmendur gjithë ditën, thot inshallah po vjen te live-i. Po ka sa ka faj Semi që sa i shi rrok ku degeneroj, ju shi rrok. Po degeneroj ai mua, po ai s'po ka byth, s'po ka bole, s'futem lart, do më Po më respekton mos se si kam Do t'i bërë live fjalën. me ty, se do ti ti puthësh karin, ti live. Kemi pasur E, dy. vërtet po ja Oj, çove. ku i ka, po ja qiro ku i ka, po ja Po, po, qiro ku i ka. kari. Qiro, o byth qiro, servilin, nuk e angoj, nuk e angoj. Nuk e gojore. O ti këto me këto gojrat. O ti me këto gojrat. E po kështu e do ky. Tani, Po nuk mund ta shash një njeri, o ti goc. Nuk mund ta shash një njeri që s'ka bërë gjë, janë në interesi apo s'janë interesi Po është juve. rob shire më. E re. Nxje, o kiçe, nxirre pak mesazhin privat Samit. Nxirre, të të nxjerr. Ka mesazh. Nxirre mesazhin privat me Samin. Ka mesazh private. Ke, ke, shifi mirë herë, shifi herë mirë. Unë mesazh me Sami. Po, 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 hapi herë mesazhin privat, mirë herë. Ore jemi follow, po nuk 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 e Hapi herë mesazhin, më byth qire, hapi herë. Shife Shife mesazh. mesazh. Hapi mesazhet. Shife herë, shife herë mirë mesazhin privat. A ke as ke? E ka re pirdo, për çfarë ke bërë visha? Për çfarë ke bërë visha? Për çfarë ke bërë visha? E ka parë për qef, e ka Gjë pasion. herë, gjë. Unë Aleksin e kam shok rrit nga mëngjesi dal. Para se me para se me pas visha, e kam pas Abu Greca unë këtë vishti. Nga Sami. Ke ke bërë visha? Për çfarë ke E bërë? kam pas Abu Greca, sot jam Grec Visha, nesër do jem Grec Braçi. Qa ka këtu? E të re, e të re. E Qa ka këtu? E Pas të re. nesër Grec Uka. Për zotin, këta mu do më do më këta mua do më fusin sherr me tar dynjan. Jo, jo, zemra, shua unë Aleksin O s'kam ti, thënë. o Dorina, nuk të fut sherr kjo se nuk është Sami, Sami këto e ma për me tall kari. Tash i do mërzitet Sami me dy se flet kisha, jetu tall kari. Jo, e, ma bari mua, ma bari golin sot më. Ma bari golin sot më. Dhe? I hodhi për inatin që kam bërë live me këta i hodhi Ana Tafilit e Rovena Boshnjakut. Po jo, i ka shoqe ato, i ka respektu. shoqe. Hiç. Jo, jo, për zotin i ka respektu. Jo, ma, ma, sot ma bari borxh muaj. Jo, jo, Rovenën e ka respektu. Ka shoqe hiç, e ka bërë Jo, tash i gjoni tash i këtu. Tash goc nevoj. Qa gocë e voja është ajo ora, tu qa njerëzit, byth qirë. Ma, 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 o, sot mua ta. O, duhet me një sekond. Ka bërë O, o ti po ta bëj follow Dorin, Shumë faleminderit, ma kthej faleminderit. çik follow edhe dil pak veç më prit një minutë, mos e mbyll live-in. E nuk nuk Me nuk demek, me demek, Dorina, sigur do ikësh ti dhe mua do mbjerjesh, nuk ka bën ku servili me. Jo, oj ti kare, është të më çu Sami kërkesën, duhet me ish njëri nga ju me e fut atë, i sekondë. Jo, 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 unë nuk kështu jam. Të vi Unë këtu, nuk jam para, unë nuk jam për sfida për gjëra, me mua mos u ngatroni. Mos Jo, u jo, ngatroni. veç dil, dil pak veç, dil pak veç, sa të rri pak me kiqe, një minutë e po vi direkt aty, veç dil pak veç. A, ti iki unë, Po, okej, një minutë, mos fut njeri, Iki, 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 mos fut iki, njeri, një iki. minutë. Jo, më një iki unë. Vetëm i ishni mua, qafesh në këto budalliqe. Jo, jo, Një sekundë. Më nxjeni se s'di të nxjerr unë. Jo, s'di me nxjerr, ne po thjesht shtypet e lartë e X-i atje dhe ishe. Po, te X-i. Dale një sekundë. Ah. Po futere, ta po mos e ton. Jo, dale, dale, Ti do dale. me tre veta, moj. Ik. Futere, po më bën presion ti mua me atë fute, po të vi me fytyrë ai. Pa fytyrë do ta injoroj si flas fare, po s'më doli me fytyrë këtu, nuk i flas. Dil me fytyrë, me fytyrë, mos më dil më aty si kështu, dil me fytyrë këtu. Ua, bu Bën çfarë? edhe jera, bën edhe jera gjestin me dorë. Po, dil, dil me fytyrë, dil. Jo, bëne, bëne, bëne gjestin me E dorë. bëre, edhe e jera. bëj, dil me fytyrë, dil me fytyrë, ha, dil me fytyrë. Pse, pse se nxjerr mesazhin privat? Ka mesazh, nxire ti, nxire ti. Pse se nxjerr mesazhin Ua, bu ma privat? ço mua, bu se nxjerr unë, ma ço Nxire, mua. nxire, nxire, se nxjerr ky, nxire. Ka më nxjerr mesazhin privat. Nxire ti, ti, nxire ti, nxirja mesazh. Ua, Po ka bash, mu mesazhe ma me ço mua, ma ço mua, bu se nxjerr unë direkt. Nxire, ha, nxire. Po jo te ai numri që kam pas, ma çon Instagram se e kam fik atë. Nxire, nxire, dil me fytyrë një herë, dil me fytyrë, edhe flasim bashkë. Po kush je ti me pa? Hajt bëne, bëne gjestin me dorë edhe herë. Ore, gjesti me dorë dhe gishtin në fund ty po. Po hajt bëne gjestin me dorë se për 5 TikTok a the ta marr në gojë. Nxire, ku e ke? Unë të thash 10, po t'i jap veç mos ma kërko. O klysh Kosovë, i kam këtë live. Ku i ka mbaru? Ka mbaru fondacionet. A ka mbaru fondacionet? Unë Ku të i ke thash 10 po t'i fondacionet? gjuj veç mos ma Ku i kërko. ke? Ku i ke Ose fondacionet? bash Allah, ka thënë me vërtet për 5 univers do ta marr në gojë. Po për 5. Aman ma çoj, të lutem, të kam vlla, aman. Ta je kardero sa mi tregoj na thuj kiçe kjo je ti. Hajde ta shikoj, er byth qir, o plak matuv, o plak byth qir, purrat kosovar qifsharo. A më ti mos u bëj robshire, rrac kosovari. Çka ka kosovar? Po motre, ku ta dhe Ka- sot për mua tyre, kur, Bëj robshire. Ka kanë, çka kanë ato që thu rrac kosovari? Për çka kanë raca kosovarëve që thu rrac kosovari? Po mirë pra shuaj e thash, ashtu e mendova se ky klush Po jeni robshira ju sa gjëja e parë që vjen mend, rrac kosovari, ju më qifsha, çka ka raca kosovari? O zemra, ky është serb, ky është serb, nuk është Mos u kosovar. bëni kështu më ti se i qit motrën, një dy rrac kosovar, çka kanë kosovar? Zemra se po të qirë, op ti thuj motër qirë, o shurrat shkërdhyer, o kush je ti më Sami, hajde nxire mesazhin. Nxire mesazhin, kush se jam Bela Blerina, unë o Sami. Se jam Oj Bela mos, oj mos përmend emra, oj ti kiç, rri mirë po të për Ku e kokë. ke Samin ti re? O Servil, Jo, se- ku e ke Samin ti re? Ku e ke Samin? Sami, jo, Servili Sam, Servili Samit. Ha, Sami, ky është Sami, byth qiri. duro. Ky është Sami. Duro se është tu ma çu mu privat. Po, da ta po pres pra. Po pres. Ua, bëje tu ma çu çik në në Instagram. Pra nuk ka se i futet gisht dhe bytha, nuk ka. S'ka. Ky është Sami Dubait për gjithë shqiptarët që ta di kush është Sami Dubait. Tu na bë kështu si, hajde herë me fytyrë, hajde herë me fytyrë. Oh, big man! Ti që syzet pastaj flasim. Po ki, ç'a të bëj pyetje tamam? Ecëre, ikë ti, ecëre, ti për jashtë edhe ti, ik, rri me Samin atë et. Ik, do f... Shna që të bëj laja me rob shimat e bu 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 apu. Ma rob shtëpi apu. Pa ik mor burr qa merresh me këto se i shive rob to sem. Po qa ka, do është tu ja marr kari në gojë ati, aman se ka pa që kanë i mu të gjithë, qa të bëj unë thot që të binë syt ja marr në gojë, s'do, dal ta shaj, ishalla po, po ik mo abu. 1.7 vet ajo, po i ka 1.7 vet ajo, se e futa me 600 unë. Prandaj ka 1.7 ajo rob qimja. Nuk ja dhare me rob shtëpi, pas ka shkruajt më 50 univers do ta marr në gojë, ky ka thënë gjuj 10 vesh mos vesh mos ma kërko. E. Pa, po, po mos u merr burr se është turp se i shive rob me me i dhënë rëndësi kiçës mor burr, me u marr me kiçët. Po i ka tall karin me këto. Po i ka abu tall karin me këto se i shive rob, që janë për Aman mor burr. Edhe ti rrac merresh me femër idiot. Pa e shihni çfarë bëjnë femrat e idiot, merre me femra. Unë a isha tu marrun me atë? A isha tu marrë me atë? Ka del aja tu sha, po ka faj ky që s'ja u shi rob. Ah, se aq duan se t'ja ushqi robt herë t'ju marr para në përastir, t'ja ushqi motrën me makinë, t'ja ushqi familjet në pill, e t'ja fusja gjys bidoni rakie të them kam qenë tap, se ja ushqiva rob, po rrini mirë, rob qime, kare. Pill robshe, baxhell, varikarse. Mos më bëj të fol se aq duan e lej pa dur. Po unë të shqi dhe familjen e diti? Po do t'i shqi robët unë ty, a e diti? Do më tregoj, do më tregoj ky shoku jot mos e kush je ti ku rri, do, do ta shqi babin mbyth, xhaxhin, ça ke më të fort në Librazhd? E pe do që shore, si i kësi rëpshim ku do që mrapë makinë. Shore, o, shumë më karë. Shumë më rëpshim ku shore, rri mirë. Hare, pill, pse rri mirë kur të flet ky kardërri këtu? Nëse po të shore, rri mirë, o, po shore më në rri karë. Më rëpshim rri mirë. Rri si ta futon tani. O, e dhe fute. Wow, të griu dhe ty, mirë mu, o kar, po futja. Po rri pra tamam tash. Ore. Rri tamam, mër burr. Rrotkari, banu gëm gëm të. O vllai, po ma fu, mirë mu, po ta fut edhe ty, po futja kari ngoj, qia robt. Rria se kalama. Po ça kalama është rob shirë çun kurve, po futja kari ngoj. Lise po të shima në ngoj, o pituar. Mirë, o Samuel. O Samuel, do ta qi familjen, o Samuel. Mu Librazhd do t'i qi rob. Po pse, po më noqet mrapa, kujton se si iki dot në kar. A e pesi i ka, a e pesi i ka fari dhe tje, si shofer ambulancë, si ço menon ti se si iki dot prapun. Po ty do ta qi motrën, do t'i qi rob. Çfarë rria kur se shka ta mamon. Ore Samuel, do ta qi mamin po të them ore, kar. Atë më të, më të shëmtumin që ke Librazhd do ta qi. Ikë Greci, ikë. A ma futja herë karin goja vlla. Po ikër burra më. Për se ke 2000 veta tu të pa mor burr, thojnë i futja herë karin goj. Po ço 2000 veta më. Po 2000 janë tu të pa, futja karin goj, tregoja që je nga Lushnja aty rrëpqiri. 2000 veta të qifshin plagë, më më pjellë. E, po të pushosh ti më vlla, e kam shumë seriozisht, më rëmë shtëpia. Rri pra tamam. Rri tamam. Bështyje herë fytyrë. E, po më rëmë shtëpia rri jo fare. Rri pra tamam. B Ikra më të qifsha, motre mu priti në kar, ta qiva rom. E pash unë TikTok, ja gjeta të jo kar, të qiva motrën. Ça thua, ma fute keq ti. Ça rrëfshimi. Të kopja unë thonë të kosë në thonë. Hajde, biqo, hajde. O kar, mas basi e... Po pse shanër burr? E, të bo live, a je live, a? Po mirë live jam, po pse shan? Live. Po Po je të, të pyetja, o. Servi, qifsha, ro. Po vllai, ti që e ke çuni mirë, që e ke çuni rritur, për ça shan, ça fitove që më shave? O ja, je live, o sa më. Por, po live, live jam, po rrim bëj muhabet për qef si është me bë, jo me u sha. Nuk shova, o, nuk shova. Po më shau kyer, më sh... A, ai tjetri, po, jo një. E mirë, ça jeni tu bë? Qa e të po, si e kalove? Mirë më mirë. I po, ja, tu, tu po këtu në në me, tu rri në me, po të pamë në pizza. La ka i këtu. Ça jeni, o jeni shok? Jo, ma. Ça? Kushëri? Qa e ka, qa e ka, kushëri. A, ça e ke këtë aty? Po të sa, po të me. Çun xhaxhia, çun hallja, çun... Jo, jo, çun gjoni. Po mirë, pse si ja qi grun mamin ti këti, rëpshiri? Pastaj dhe i lema. Se dy me qi dhe në... A të s'e Po çun xhaja e kere, po qia rop në pill, qia mamin, në pill ropshit. Shi ça lloj ropshiri është, kë nuk e shef ti, si e ke kushëri. Tap, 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 tap. A ja u qifsha rop të dyve, o ropshira. Tap, tap, çuna. E, tap, tap, unë them ju qi rop, ju thoni tap, tap. Tap, tap, çuna se. Mirë, hajde çuna, tap, tap, bëni tap, tap, o çuna. Bëni tap, tap, ere. O rop... Pe pjellë ropshat, jo. Ma ropshima. Oh, vrave? Jam pjesë që zhvillimit. A je shqiptare? Do you speak English? I speak English, kemi lajle një ka. Po sa krononise? Dhe ka këto? Po sa? Ej, o çuna, bëni pak like burr. A je shqiptare? Jo, jemi katunare. Moj, katunare e shofën, po a je shqiptare a greke? Shqiptare, shqiptare. Nga je? Nga Dibra. Sa e bukur ishe moj dreq, po pse ike nga kamera? Ik besë live kopja më duket. Po mirë, muhabet po bëjmë, s'ka më gjë. Ani përshëndetje për live-it. Sa, sa vjeç je? 20. Me vërtet? O çuna, keni të fala nga live-i. Dal të shofi, pritet të shofi arsye. No. Pse? Okay, it's all here. Termini qua samba, la sigla media. A do bëni pak like ajo, a qa do bëni? A? A do bëni pak like? Emër Instagram në disa e Futja, futja, futja blok tyre, shia familjen pjell. Hec, jo muter, blok, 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 shia rop në pjell. Shia u motrat. Vlla shumë vlla. I gara kar. O Gresa më shtëpi. Ati kemi erë të italian këtej në Shqipëri, t'ja u i shi familjet në pjell. Sa e mirë që e ke, më dreq. Së është të kran. Oh, ciao. O Greco! Great o kar. O rob Great. Greco qa punëre? Qa ke që bërtet erë kar? Mos shaj kur, mos shaj, e kam e vërtero. Po pse, po pse bërtet, se na treme? Po hapu për tita se s'kam pa në herë prandaj. A je çuna, je gocë tash je? Jo, çun jam çun. Ah, qa bën? Po gjo, pasi gjo. O rob të na lë. Ja. O bes, ku je më qifsha familjen? I kam marrë. Po Unë si të alë zonë ka super. Mama e mund nisën, e? Po vina me ne fare një këkë është ma. Llogarit, një këkë është ma. Sa le, sa le gola kiba? Sa, sa. Po, le gola s'po jam të tjerë. Po shumë të ta pojti. Po i Më ulë me nëjë dritë. Po si shtoje. O, ta që barbën që ke sega së më. Barbën që ke sega. Tate, shkari. Oke. Më greca. A je live? Jo, Thuj për zotin. kush është live më? Po leje se je live, ti se dukesh që je bën këtë pyetje të çuditshme. Unë pyetje të çuditshme. Sa vjeç je? E vogël jam. Nuk po të marr për nuse, thjesht po të pyes sa vjeç je, ta di çfarë muhabeti të bëj me ty. Jam uh, 18. Po 18 si je ti, po sa je, ha? Po aq pra? Tash ja, do më folësh tamam, a i ke mush 16 ajo? I mbush nesër. E kam se seriozisht. Mm. Beto, Për ku do e bësh ditëlindjen? ku mendon ti? Po unë s- ku mendoj unë, në Afganistan unë se di as kush je, as nga je, as ç'a të mendoj. Sa veta ke live? Aho, ta di ki atë rrit bëj muhabet. E, se qiva pjellën e robë. Qa thu më? Are, e thoni ju pse i shan kurvat. E thoni ju pse i shan kurvat. Tyre të shi familja me kurva me... Jo që Britanit. Ose më tërbosi. Po ka. Shi e rëp, të shajnë e ikin me vrap. Sa, për një. E, screenshot, aman. Ta bëj unë apo të bësh ti? Jo, e bona unë, Ah, mirë. Nga je? nga Shqipëria. Shqipëria, po. Me cili qytet? Qa veni, qa veni në Shqipëri? Në Tiranë. Respekti. Je live? Me ke jeton ti? Në shtëpi. A ke vlla, a motër, a? Kam këpuc. Ti gëzosh. Po, O gris respekte. sa vjeç e, sa vjeç e ke babi? Ikën Leo. Do ju vi ora, jo veç duroni një sekondë, se të shihni jo, sa do i mani pasoja, do prisni, sa ti nes çik turbinat, se s'ka dalë gjumi, e. S'kan shku as to. Je pa pire, ju, po, ja. I të ka pire. Oke, do të bona zemër. Mirë zemra, qa bone ti? Jota. U lodha i çik. Sa po ma? Po mirë, as të dalë këtu unë që më shef telefon tjetër atje? Se ti qa ka ty? Se ti qa ka ty? Ku jeti zemra, qa veni? Ne jemi dibër. Dibran, e? Po, o, bur. Jeni çuna të mirë ju Dibran. A qa flet ti, o, bur? E kam seriozisht. Po, po, nga? Bravo ju qoftë. Ik vlla, respekte. Për zonë. Veç mu qa kari sa përtoj me ndru atë. Më duket se s'kam internet. O Greca, del Greca, me O Greca, qifsha radhën, qifsha motrën, qifsha ajo. O pidhëro, Pusho, mër, bro. o Marikar Stironët, qinë stresin e qifsha. Po mirë, për qa shan ti? Për qa shan? E, po je, mo. Kisha Ose dje se shan. Are boll se na rrit boll na rrit e kari tu shasi fëmijër burr. Boll tash. Je, mo. Tashi, pse shan ti? Pse s'vjen me pse s'vjen me më taku herë ti mu? Bani le se jena në burg kur të vim. E po ti i shqiro, të ku ti jesh në burg? O Grece! Qa po fejohesh ti? Qa pa pregrën? Me çantën e Klevios. Ku jam ore? Ja mora sa me kur erdhëm në Shqipëri. Pse nga jeti? Po jam për Mamursi. E ku jeton tashi? Mamuras. A jam ore Klevjes te apo e ke ble? Po ja mora Klevios se kam kushrin. Qa e ke? Po i miq nga njerëz të babs. Qa e ke? Çuni çun dajs babs. Çuni? Çuni dajs babs. Dil, dil, dil shofer, dil. Se jam po O e dihet njoh, o budall, po dil shofer se më ka thënë që ka i kushëria në Mamurës, e ka plaku vet çun daje çka e ka. Dil shofer ti e? Po bravo e është. O Greca, respekte Më ka thënë, më ka thënë me rob shtëpie që kam i kushëria në Mamurës, babi im, babin e tij e ka çun daje, po s'ma merrte mendjen që do të shifja këtu kurr. A ka pulson, a ka Po nuk i fol, ka thënë se është i tip rrot kari, nuk i foli fare. Qa ka ka Sa vena ken live? Nuk Nuk kam internet i shifra rënd. Qa karash janë rënd. Qa bëm vlla, mirë? Kush, kush i ra bëris për mua ti? A keni marrë dojën me vete, mërë? Oh. Oh. Kush është ai që e vërteton që ajo do kthehet shumë shpejt? A dhe do i kish ti? Për shimara, po çka ka? Çka ka? Për shpon. Mirë, das. Po Greca, po arë. U. Ku je gjithmonë? Ore ro, po kush si puna ime si jeti, po kush je? Nga je? Se më dukesh si babi mafias. e. Ja, valla, ku je mafia, valla? Kush e mafia, valla? Si e ke emrin ti? Si, si, ku? Shpatim. Po ti që e ke drejtë se desh çava për pak, o pa. Babi mafias ky ore drejq. A je ti ajo ore apo të ngatroj? Po, po, unë jam. Po folër, po folër budall se desh çava me rob shtëpie se s'po të njihja. Plaku mafias ore. Babi big mafias. Por desh e sh- për kokë familjes dhe se shava se se njofa. Ku është ai? Ku është ai koqa? Po martu e, s'mora vesh ti. Hare tash je burr, ku është? E kam seriozisht. Ku dëgjoj më deda je, po. Po mirë, po ti ç'a do këtu ti herë se s'marr veshën ti. Ko ti nga me taku. ku je ty? Në paja Pse, a, për mu hyre? Por zoti kot për qefin e për ty. Ore, më duket se keni përdori skemë ju të martum, të vini këtu e thoni hyre për ty se ju shohin gratë, or ti dreq. Beto, beto për kokë mafias që ke hy për mu. A, mos. Sepse mafin unë. Ha, ti ke hy këtu me kap në i pjell? Ja. Si, jo, jo. Për zot, qefin e për. Beto që ke hy për mu. Pasha Allah, po. Okej, ik, ik të përqafoj. A është shtëpia i? Ja, për zoti ka dalë. Okej, ik, hajde. A, për respekt. Tash ku e kam parë. Deshe shava, vdek familja për pak deshe shava. Are kar. Kimi, mo, ishte Greca, më rë, pisim kivo Grec. Qa lloj fansa shkam qia rëp në pill. Shkalloj për më shofin e më shaj. Mos dile, mos dile. O vlla, e di, e di, di, ha, q. Me ti ti no. Ta të vetë e forta, bro. Që mërë ky busi që ta kom po dika. Tik-tak e kom po në s'ka bus. Se s'pa ka qef me fol. O birë, u tani se s'o në njerëz, no. O birë, Një sekondër. u prish, e bec. Një sekondë. Sa vlla, mirë mbrama, si je? Mirë. Ta bëm. Ishe thjeshta për të thënë një mirë mbrama, tash u vllai, thjeshta për kaq. Qa bën? Ma qove sa për të thënë mirë mbrama? Po, Je i madh, me rob shtëpia, respekte. Ku je aty? te muzeu, te i lokal këtu. Me kë je? Jam me i shok. E bëj fala, ik. Natën vlla, shko kalofsh mirë. Me këtë tallë pak karin. Ah, me këtë. Me këtë. Agre. Amo që më po? Po rri. Si të kam? Mirë, qa bën ti? Hiq me herë dhe unë të nejtë. Me qa po merresh? Hiq me TikTok tani, ti me qa më merresh, vlla? Ta do me bë lek ti? Po normal me bo lek o shoku, se vetëm lek du me bo nesër, ç'a do bëjmë? Hape lujmi çik me dënim. Jo me dënim, o vlla, s'ty me dënim, ose më them koka, jam pa qef. Po ti si bo dënimet? Si si bëj dënimet? Po si bo në bo dënime se di unë, i bo gjys gjysti. Ma rob shtëpia i bëj, qa dënimi do me bë? Po mi pra, ti bo dënimet këqija o shok, ti thu dënimet këqija o vlla. Po çuna, po një pak qaj. Qa dënimi do? Po mi pra dënime pritësh i. Qa dënime është do bëjmë o vlla, s'do bëjmë dënime ne degenerona këtu o shoku. Qa dënimi do, hajde. Po ne dënime pompa, a mu varë me ne vena, ku di gjë unë. Se jo dënime me thy shtëpinë o shoku, se ti thu dënime me bo me bo dënime ekstreme, s'bëjmë ne dënime A bëj ekstreme. me fut gishtin në prizë. Po i qive modën me vdek thu ti. Pa hajde pjith somë se bëjmë pjith motrës. Pak po na shkoj jeta ters, pjith ropet, ajo na duhet edhe, vari kajt. Ujmë aty. Ej, A do bëjmë lojë me dënim rop të motrën, më rop shtëpie. Po, Arma, rop, qa arma do- dënimin. për kokë familjes po, s'luj po hajt po, qa dënimi? Më u var, më u var ke dera me kokë poshtë. Po s'ke si rri me i qifsha mo, si Ke, do ke, rrish. ke si rri. Si do rrish? Shko atje vej këmbët kështu nga dera nga mrapa, këmbët kështu deri këtu, edhe rri kështu mrapsh me poshtë. Po, po me rop, po me ra me gjithë derë, shkërdhea Nuk bie, jo, nuk bie. Hape lojën Okej, okay, herën prit, e parë. edhe edhe një herë lojë nga fillim, prish e Po lojë. çuna, bëni pak Tek like lojë, dhe share. tek lojë Grec. Tek loj. Tek lojë me rop, apo ta bëjmë tre lojësh. Tre lojësh e ikë se unë s'kam lujt kurrë. Okej, tre lojsh. Tre lojsh o çuna. Me ne imi i minut se të bjen gjakun truash. Një minut me Okej, hajde. Hajde. Një. O çuna, krejt share, krejt share, krejt share, krejt share. Ej, gjo pak, gjo pak, gjo pak. Kush do humi dënimin, do mbyllet dhe live-in, e do hy prap. Bëj ça dush, daç hy dhe jo. Po mi, do bëj dënimin, pastaj mbyllet live-i do hy prap. Bëj ça dush, daç hy dhe jo. Bëj dënimin mbyll live. Edhe ti po vdek fa, e, po ti i ronë, dhe, si ta bësh atë dënim ti? Po leje ti, da, a, iko, hape lojën. Një, Më roftë ta bërë për kokë të familjes ta bërë dënimin. Po hupe. Mu bëft kancer ky po se bëra. Më roftë shpi hajde. O çuna, e kena tre lojsh po vdek familja sa të hapet të bëjmë dënimin. Share, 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 share. Ec, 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 krejt like, krejt like, krejt like. Krejt like, o çuna, krejt like, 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 krejt, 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 like edhe share, like edhe share, like edhe share. O, moderatora, bëj pak follow krejt, se kena me dënim për kokë familje. Krejt, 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 kush e kena me dënim gjithë like share post. Repost edhe share, krejt follow, krejt follow. Like share post. Gifti parë për tre, gifti parë për tre, gifti parë për tre, për tre, për tre, me pikë post për tre. Futuni për tre për kokë familje, dy lojë kena, dy lojë, kush i po dy lojë për tre, o çuna, share, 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 share. Më rofshi, më var me kokë. Share, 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 share. Unë çuna me pikë post për tre, për tre, për tre, për tre, për tre, për tre, për tre. Unë kime pikë po, tek për tre, tek për tre, tek për tre, tek për tre, o çuna. Futu më renjo ja ka. Share dhe like, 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 share dhe like. Share edhe like, share edhe like, share edhe like, share edhe like, share edhe like. Futu më renjoni më po më rof shtëpie po. A kemi renjoni tu o çuna. Hajde, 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 bëuni krejt bashkë. Bëuni gjithë like, bëuni gjithë like se kena me dënim o çuna. Dy loj, kush kush hum dy loj do bëj dënimin, do varet me kokë poshtë ke dera, do vej konta do varet me kokë poshtë që jam o. Bëni pak like, bëni pak like edhe share, bëni pak like edhe share. Po dënimi e mo, o çuna, është dënimi i parë, ky pastaj kena dënim me tjera. Futu gjithë me lule, futu gjithë me lule, ça pik fallco si gjujti burri uje, pik fallco do si qit roptë. Shihni ka vesh kjo. Po s'ka gjujtë, se kisha menjën. Ka gjujt pa pik meni, o vlla, 5000 pikë, o vlla, avion. Dhe pashë me rob shpije. O çuna, 8 veta ka i lule, më vdek familja, 8 veta ka i lule. Big man! 8 veta ka i lule, o çuna, 8 veta ka i lule, 8 veta ka i lule, më rob shpije, ta bëj dënimin, o çuna, se kene me dënim, më rob shpije. Isha të pata që isha... Putu në njone, o çuna, 8 veta ka i lule, putu me gjithë me pik po. Ej, 8 lule, 8 lule, 8 lule, 8 lule, 8, 8, 8, 8, 8, 8 veta ka i lule, po familja, po se më rob shpije, si ka gjujt 5000 pikë me 3, o çuna. Putu 8 veta ka i lule, o çuna, 8 veta më për 6 lule. O, që ka krejt uqrit këtu? Ha, mos ja shini motë se kena me dënim, o çuna, bravo, bravo, edhe 4, edhe 3, edhe 3, edhe 3. Edhe 2 lule, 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 edhe 2, edhe 2, edhe 2, edhe 1, edhe 1. Gjujt një lule më rob shpije, futu gjithë me pikë vogla në dysh për kokë familjes. Gjithë me pikë vogla më rob shpije, dy loj, kush, kush, kush fiton dy loj të bëj, kush dy loj të bëj dënimin më rob shpije. Hec, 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 futu gjithë për dy, gjithë për dy, gjithë për dy. Futu me pikë vogla gjithë, o çuna, më rob shpije. Krejt, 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 pikë vogla ta bëj dënimin, o çuna, se 5000 pikë nga në tre, futu më për një O çuna, gjithë me pikë vogla, o çuna. A që ja motra e hupëm dënimin e po vari karin. O çuna, për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, futu dhe njëri për dy. Futu më dhe njëri për dy, futu dhe njëri për dy, futu dhe njëri për dy. Njëri për dy, më po ne dy loj ta bëj dënimin, më po çuna, ta bëj dënimin, futu dy. Share, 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 share. Futu për dy, o çuna, futu për dy, futu për dy, futu për dy, like share, like share post, like share post. Like share post, o çuna, futu më njëri snipe më burr. Ah, s'kam asnjë. Ec, krejt like, krejt like, krejt like, krejt like, krejt like, krejt like, krejt like. Ajo çuna ta bëj dënimin, më për të varet me kokë poshtë një minutë ke dera, më burr, shia, mo është dënimi frikshëm, më burr, më rob shit, bie gjaku në tru, më desësh edhe live, shia, ro. E kena edhe me mbyll live-in, o çuna, futet Po, gjithë për po, dy, me gjithë mbyll për dy. live-in e me kry punë. Hec, hec, Ja, hec, mo, hec, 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 hec. Futu më në njoni, më burr, asi s'kam asnjë, për vari lesh. E kena tre lojsh, o çuna, e kena tre lojsh.